Fakulteti i Arteve të Bukura në Universitetin e Arteve ka prezantuar ekspozitën më të re në Galerinë e Arteve në Shkodër. Kjo ekspozitë vinte realizuar me punime të zgjedhura nga studentë të programeve të studimit grafik, multimedia, tekstile, mod, fotografi, ateljeri e vitit të parë. Atëherë, përgjithsisht ekspozita është e studentëve të Fakultetit të Arteve të Bukura, e 8 programeve që kemi ne aty, punë të përzgjedhura që janë kryesisht të fundit, pra të semestrit parë, që ne sapo kena lënë mbrapa. Dhe qëllimi normalisht është i qartë, është që studentët t'ju jepet mundësia, qysh në këtë fazë që janë pra student, me u përballë me publikun. Tashmë Universiteti i Arteve pothuajse po bën 70 vite pedagogji, didaktik, vizion kulturor dhe përveç programeve ku ne ecim me detyra dhe projekte, workshopeve dhe internshipeve, patjetër që edhe liria, po të themi akademike, është shumë e rëndësishme. Pra studentët tanë jo vetëm që udhëhiqen nëpërmjet një lloj didaktike të thelluar edhe njerive të thelluara qoftë në bachelor dhe në master tashmë dhe në doktoraturat, por mbi gjitha është ajo ku ata nuk janë vetëm thjesht student, janë edhe artistë të ri. Kështu që në këtë rast dhe kjo ekspozitë nuk është vetëm frut i prezantimit të programeve tona në Fakultetin e Arteve të Bukura, por është dhe prezantimi i tyre si artistë të ri dhe si gjeneratat e ardhshme që patjetër do lënë një gjurmë të rëndësishme qoftë në artin shqiptar, por qoftë edhe në artin bashkëkohor. Ekspozita do të qëndrojë hapur deri në 30 mars.